Bujësia është një nga sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë shqiptare. Ky sektor është prioritar jo vetëm për peshën që ka në prodhimin e përgjithshëm bruto, por edhe për faktin se një pjesë e madhe e popullsisë e siguron bazën e të ardhurave përmes produkteve bujësore. Në 9 mujorin e fundit, bujësia shqiptare ka shënuar një rritje për 6.5%, ku rolin kryesor e kanë luajtur eksportet. Kemi pasur një rritje të prodhimit bujësor në tërësi. Si vëllim tregtar për periudhën e 9 mujorit me rreth 83 miliard lek, duke shënuar një rritje për 6.5% krahasuar me një vit më parë, por rritjen më impresionuese të prodhimit bujësor, si tregues e tregoi në eksportet bujësore. Eksportet bujësore kanë shënuar një rritje, do thoja, pse jo dhe historike, pasi ne kemi pasur për produktet kryesore të ato që quhen produkte bazë bujësore, një vlerë eksporti prej 6.411 milion lekësh në vitin që u mbyll, krahasuar me një vit më parë shënon një rritje prej 45.2%, dhe produktet kryesore të cilët kanë shënuar pikën tonë më të fortë në eksportet bujësore janë bimët mjekësorë dhe aromatike, perimet, frutat kryesisht. Por njëkohësisht eksportet bujësore kanë përfshirë me një rritje të ndjeshme dhe prodhimet e përpunuara. Produktet bujësore të përpunuara nga industria jonë përpunuese janë eksportuar me sukses në 18 vende, duke pasur një vëllim total eksporti prej 6.822 milion lek dhe duke shënuar një rritje prej 11.6% krahasimisht me një vit më parë. Një nga çështjet që synon të jap një hof zhvillimit të bujqësisë është edhe formalizimi i prodhimit, grumbullimit dhe tregtimit të produkteve nga ana e fermerëve. Absolutisht asnjëherë nuk ka qenë një proces penalizues. Askush nuk ka deklaruar që mbas kësaj date ne do dalim të bllokojmë fermerët. Absolutisht jo. Por fermerët kanë kuptuar një diçka dhe kjo për mua është shumë inkurajuese. Fermerët kanë kuptuar që nuk është më me leverdi të jesh informal. Të jesh informal do të thotë të jesh i padukshëm. Të jesh informal do të thotë të jesh jashtë vëmendjes së asistencës përkrahjes me fondet e buxhetit shtetëror, me fondet të Bashkimit Evropian, të cilët kanë si parakusht pikërisht për të alokuar financimin dhe mbështetje financiare ndaj fermerëve formalizimin. Prandaj nuk ka qenë shumë e nevojshme të bëjmë apel edhe demagogji apo propagandë fermerëve, ata e kanë kuptuar që kjo është një mas që shkon në favor të tyre, për arsye sepse kjo e bën që fermeri të jetë prodhues. Ky është qëllimi i tij dhe të dorëzojë në pika të autorizuar të grumbullimit ku bëhet dhe rimbursimi. Ky është dhe thelbi i zinxhirit vlerave. Pikërisht ne shikojmë formalizimin jo një si një instrument krimi të ardhurash, për arsye sepse duke formalizuar fermeri nuk është se ka detyrime tatimore apo fiskale, por fermeri duke qenë formalizuar, duke dorëzuar në pika autorizimit bëhet subjekt i rimbursimit në mbështetjes financiare nga ana e shtetit. Dhe e dyta shpëton nga tradita e të prodhuarit të dalurit në buzë rrugës dhe në pasigurinë e shes apo nuk e shes produktin. Unë jam i bindur që vetëm këtë rrugë ne do të japim fizionomi europiane bujqësisë vendit. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti garantoi fermerët se do të dëmshpërblehen për humbjen e prodhimeve nga përmbytjet. Asnjë nga ata që u përmbytën vjet dhe që janë të identifikuar në dhe regjistruar në masën e dëmit nuk do të mbetet pa u dëmshpërblyer. Ky fond tashmë është në dispozicion dhe kaloi në konto të fermerëve të dëmtuar si rimbursim direkt. Dhe një pjesë tjetër do të kalojë edhe në trajtën e kredive, mbështetjes pa interes. Pra për të rigjelluar apo të grantave, një pjesë do të kalojë tërësisht si grant dhe një pjesë natyrisht si mekanizëm alternativ për mbështetjen e rimëkëmbjes së bujqësisë. Janë 6 milionë euro që do të kalojnë si fonde, 4 milionë do të shkojnë rreth milionë euro do të shkojnë si fonde rimbursimi drejt për drejt në kontot e fermerëve në raport me dëmët e identifikuara. Një pjesë do kaloj si grant, një pjesë si mbështetje alternative për zhvillimin e bujqësisë së dëmtuar. Fondi i garancisë që parashikon subvencionimin e bujqësisë është një instrument që pritet të nxjerrë zhvillimin e këtij sektori. Banka Evropiane për Ndërtim e Zhvillim edhe më shpejt nga ne çmendonim e përmbylli miratimin e kësaj që në fund të vitit që vazhdoi. Kjo hap rrugën tashmë
se ky fond tashmë është pjesë e buxhetit të shtetit, si një fond i ngrirë, si një fond garancie, dhe sigurisht ne kemi aktualisht rreth 70 projekte të cilët presin financim. Për të përfituar nga kredi me interes të ulët, madje, unë garantoj që një pjesë e këtyre kredive do t'jenë dhe pa interes, pasi agjencia e pagesave do të ndërhyjë, siç po ndërhyjnë dhe me skemat aktuale, për të mbuluar normat e këtyre të interesave, që në vetveti do t'jenë të ulta. Kjo do t'i japë një formare të re bujqësisë shqiptare, presupozohet që fondi garancisë për 75 milion euro të gjeneroj 300 milion euro, pra sfida është të paraqitësh projekte. Paraqitësh projekte që sigurisht do të bëhen dhe me asistencën tonë, duke qëndruar pranë fermerit, duke orientuar që aplikimi për aktivitet bujqësor të bëhet në ato drejtime të parashikuara nga harta e realizimit të bujqësisë, sepse duhet investuar në jo në ato që mendon ti që është më e mira, por në ato për cilët ka nevojë tregu dhe ja vlen të investohet në krijimin e zinxhirit të vlerave. Këto investime kërkojnë të japin bujqësisë shqiptare një fizionomi europiane në zhvillimin ekonomik të vendit.